Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi të nderuar shikues, mirë se vini në Villa 24 live si çdo mëngjes. Apo jo Çuna? Ti je mençmja vet. Hajde shpejt se filluam. Me kripë me piperin si jeni? Do një vjoca si e. Mirë. Do nisim një aksion, aksion. Puna. Ti ke sjell gjithvonçi? Pak jo shumë. Pak jo shumë e bëra këtu bar. Kështu që e mbyllim tek gjethe, do kalojmë në një tjetër ambient. Ja, do ta gjejmë edhe atë, sepse gjeta një dy gjethe të mira. Flasim gjyre gjatë për modelet, për ngjyrën edhe për materialet. Janë shumë të rëndësishme në zgjedhje. Kështu që do kemi mundësi të t'i kushtojmë një vëmendje të veçantë edhe kësaj pjese të rëndësishme. Let it go. Let it go. Sa bëjnë 4 edhe 1. Let it go. Let it go. Do takoj pas pak në këndin e gatimit. Luizi, bëj prova 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. Po jo ti më erdo i, po të që ti traj. Në regu. Gati. Oja, ke, si të vjen zërë ty, se mandi, se mos nuk gërë të, si të vjen zërë, ke kufje ti, shetë zërë? 1, 1, 1, 2, 3, 1, 2. Dhe bëri buj. Qa që vëtë cili vilizim ty? Jo, nuk ka problem, kështë të rrë, nuk ka problem njës? Ju uroj, Mira thash më? Shkallë? Kë, apo më duksim? Shkallë dhe të apërshuaj. Edhe njerë, pa. Një shkallë? Pe, ta mbaroj këto unë që të, që mos ta bëm me ngecjet. A dhe bënga i nati të ju e kemi për shëndru vëmëndjen ke unë? Normal. Edhe gjeloze për bukurin tina. Merdi ke që sfitore. Merdi ke që shtmet. Bota ndryshoj për gjithmonë. Hajte me këtë, hajte me smikë të këtë. Të vija herda. Ma hiqë që këtë të lukën. Ta bëj? Ma hiq, ma largo. E mira, nuk e përsërisim këtë atë. Unë nuk zgjedh kollaj, por kur zgjedh dua një kohë gjatë ta zgjedh. Dhe zgjidhja Tiçin. Toja. S'ka problem. Po m'han hundë tani. Kujdes me këtë zgjidhje. S'ka problem. Wow, doja prap. S'ka problem. Ju përshëndesim të gjithë dhe ju që na ndiqni nga ekrani, mirë se erdhët në emisionin tonë. Një pikuj më radhe për e fshikë. Po më the përshëndetje, përshëndetje do të themu. Përshëndetje edhe njerë? Përshëndetje, a, do të flasë? Përshëndetje, përshëndetje. Në fakt, në guzhinën e kopshtit nuk lejohet që të futesh, por ne do bëjmë një përjashtim. Edhe jerë, të hysh, futesh. U dhe dhash keq. U dhe dhash keq. 5 minuta. Po, kemi. Sa? 5, erdhëm. Unë ndërkom falke si të ke kamera apo të Elda? Ti nuk do lëvizësht. Do duket që përra. Do më thesh përgjigjen e kësaj pytjes, do e ndalojmë në bisedon, do hypi aji Klodi, unë do dalë mrapa dhe pas te do vjen bashkë do shërfimin. Ave, i një, Julian, më falë. Mi disë shumë diskutimeve, përfunduam të kultivimi i kërmilit, Helix Aspersa. Qa do është të shumë? Ne do vazhdojmë. Në fillim kishim nevojë që të... Si që bërë? Ok, hajtë dhe jërë. Po dhe po duke e co. A e po mirë, punë madhe. Gjura... Në fshat jemi, hajtë. Gati. Ato gjura mos e vritë mundjesë.
Hamiti. Polete i mështi. Unë mi undalëm tjesh të Kërmili për faktin sepse ishte një biznes që ka përfitim, ka mund, por dhe harova që do them. Më mirë do. Por energjitë e mija nuk më lënë vetëm... Më falë, pa jo paket në dorë. I keni kushtuar Kërmili, po telefonin se në dorë. Nuk e di që dhe. Pratë, dhe them dhe njerë. Dhe u balorin që vëse do me e përë. Ervin, unë të falenderoj shumë, ju përgëzoj për këto inisiativ që keni marrë, aq më te për... jo se që edhe i herë. Falemderit shumë, falemderit që erdhe. Unë të rikë shumë, kështu? Kështu? Kështu të rima? Kur i undot shumë atë? Në gjithë kohës më felimi. Të një në tjerën si... O, pas taj të rikë shumë. Gati. Gati. Se du të bëj jetën më... Më pak të vështirë. Do më thonë që më thetë, djetë duha ty në qikë më shumë se sa Eldën, e o dhe poshtë. Po në patët i në i punë këshu që ta kryin du më shumë do. Po patët i në i punë që kryhet edhe du më shumë. Nuk ka punë që s'kryhet. Komunikoni atje të ka jo dritarja sepse është dhe menza. Ne mund të shvendosemi, prishim punë, gjellën e keni në regullë. I keni hedhur rujë. Nuk rezikon të ngjitet. Ok, atëre po? Kalojmë këtu, s'ka problem. Në të përgatit. Në të përgatit. Në të përgatit. Në të përgatit. Në prezentimit. Pa. Pas taj, duke parë, duke bërë. Unë e bëj aktore, në bëndi. Në lukëm ka të bërë. A e bërë. Mishtë të dashur, mishtë të erë. Do përgatit. Në të përgatit. Në të përgatit. Në të vilë. Se jam arim, do jam unë. E, unë e në mes, unë e një në mes amarim do, si të mendoni? Po, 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 po. Unë e në mesa? Në zore kemi. Beato të rale do. E, miro, miro, e la me do. E, fisim e njëri tjetëri, nëse unë kam punë. Ate, ma regullon qik sinjalin, do fillojme dhe zomerim i vesh. Do shironi të rrim për support, apo më keni? Jo, më thari se nga po për të qeshur. Ke një got me uj, Jelda, tukëm? Para se ta më keni. Një got me uj. Gota në qistar. Je bërë si nuse e sapoarë. Oj, ta jepi anë shishe, po hëtë, të mbare të nuse. Po s'ke një pirë shishe, o. Të zbigota. Suspas. Ikta shikit, mjaj mimi shtresove të ftuarit. Se du ta bëj jetën më pak të vështirë. Më falë, e ku e lamë? Po, sepse isha ka në postë. Ku e lamë, Irisa? Po ta kesh për balë, do të shpërqëndroj. Shkoj? Te kamë. Ke kjo poshtë? Pa. Ti mund të hedhësh vështrimin diku, nuk është e... Dhe ta hedhë pak nga rojë. Dhe sa do e bukur që është, ka dhe momentet të vështira, sepse... Kësho? Ome? A të dorën kësho? A, kësho? Ta bëj kësho? Ja, shumë jo, baje më. Ose pishe? Jo, shumë mirë, shikoj se... Mos më vi keqë pasaj kur ta shohë vete në... Po tani, që të them të jetër? Ullë më se të qëtë lartë, i ka një që keni lartë. Ami se s'ka, gjithë e kuptova unë tani. Dhe, hami ti. Po le se i me shpi. Kose, për gjithë e mare, sa është ora, 11, bi 11 hera, jo. E ka me vërte. Bije 11 hera, jo, 12 herë, sa është ora. A, do bëj makaronat dhe orizin. Me deri për vitin e ri do hamë, a? Dhe zdojmë si për nantë për vitin e ri. Dhe gjithë të intervistat do t'i montoj fund fare dhe do t'i kem... Po, se gjithë? Po, për vitin e ri. Ja, njëse dhe një nga finimi. Të duhet fillosh me recetën e dytë ty? Po, më të duhet. Të duhet. Qa të bësh të recetën e dytë? Më duhet kjo, ajo, shpejt. Ush kjo? Po, pse bëhet me gjithë men? Gjojnë natë. E, ikon si me majgji. Ja, na umbyll. Po, pse bëhet me gjithë men? Sa kam unë e të gabin, e bërë e gabin. Si a bënin momentin që hikin dritat? Po më dëgjo pra, kur ka marroj fjalli, se ti s'le me marroj fjalli? Jo, kam një takim, pra ndaj. Normali, biset normale.
jemi këtu në një kompleks të Tiranë, edhe njerë. Pa tjetër. U jo me dalu kërpa, me marrë dhe të shumë nga kamera. Po së me gjithë për jo dalu, se ku do të gjithë për profil. Gjithë të intervistat do t'i montoj fund fare dhe do t'i kemi. Po se zhiki? Që duhet të e mu që ma bëm? Po, për si këllori. Gati. Pozicione. Një, dy, tre. E majmë qantën të duke fare. E grim. Vendosim si këtë vëllinë. Po. Stop, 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 stop. A ki më qantën dhe kanë atarë? Tani, do gjo, a mund të vijun këshu dhe të afrojmë të vajzat? Po, pra, po, rritë. Po, rritë. Atëhere, ne e vendosim këtu çantën dhe do bëjmë pak rëmuj. Pak fare. Okej. Tani. Prit. Pa i s'ka... Jo për një që për namori dhe fytyra shkëllqin... Pa i s'ka vabi, mami, se a i ka gjakë dhe t'varaniku. Pak rëmuj, se... Shafë, për vjetë e. Vjaltea, se kishim plan një ku nga plan. Të tregosh mua, Gjaxho? Ma, mjë të mua që gujtë do. Çantat e kam blerë vitin e kaluar. Me një çmim kuptohet... Edhe njerë, se e kisha mikrofonin vetë. Edhe njerë, 20 lek të reja, 50 lek të reja. 20 dhe 50 lek të reja. Po, çmimet e... Më falë, edhe njerë. Ta për sëris. Po, çmimet e fletoreve varjojnë nga 200 lek dhe 500 lek. Varet nga trashtia. Ma pra ma, ha! 20 lek, 50 lek, 50 lek, 50 lek. E grinë e marun. Gati. Ok. Unë do sem këshu, kur të futem fillim, do sem këtu ja me. Dhe me? Jonë janë. Kemi këtu në personajin, bashkë me çantën që ka plerë Joniana, me mamin, na e tregojnë qikë, po ule pak poshë se më e madhë është çanta se sa ti. Mirë ishe. Po të deshifroja do të qafën me qa ke vë. I vendosë gjatë. Për së gjatë. Sepse mostrat kërkojnë gjatësi për të paraqitur. Mirë ishe. Vetëm me eksperiencët që ne nuk i japim do. Qa të bëjë? Shtë shkojnë shumë mirë. Po që të duke më bukur. Që bukur, edhe ka. Do një këndi që jenë ka trejtë, se dashka mu që jam këtu. E, në gjëvocin. Ka me... Ka krip? Po, shumë mirë. Unë shumë mirë. Niki do më shumë? Po, unë i du gjithi soj. Gjithi soj du në. Vetën e du në qikë më shumë. Po. Dhe që respektohet mos miri në këtë moment që neve po bëjmë edhe këtë intervjist, si ka qënë ndo më njëta juaj që prej filimit? Jeta... Opa! Po kur do jepet kjo? Ketë! Jo më fare, janë këshu, përgjithshme. Duke di pse, po duke të shumë... Duke të shumë më sekunë, dhe më shumë më sekunë se kjo. E i dhjenë që ka fajnë e di, që ti bëjtë? Albina, regullojnë që i flokët njëse kërë si kemi mirë më duket. Shtrojë, se do njëtë në dalin do njërë edhe juve, shtojnë mirë më duket. Po, jo! Ti mirë e tjetës, më së mirë, shumë mirë. Po shimë më të regjistrojmë, që shkjo? Sa ti e më mithë të gjërë tjetës. Aja, po dhe me dorë. Qa dhe themë, mirë e kam atë pjesën e folu? Shumë mirë pra jo, shumë mirë. Vedhe me eksperiencët që ne nuk i apim do. Kjo është gjitha. Ti ka nësë kimi që atështojmë në përmendimi ti. Personalisht, dhe më thë nuk pata, dhe më thë në këshu... A, gjersi? Se dhe gjestit, planet e gjestit pas taj, se? Mirë. Këtë do rritë rrasmetohet, këtë do dhe gjatë ditës. Gati, fillojmë! Imi të dyshi, vo që fillojmë?